Jesus,
Jo, një të vendo, një të vendo. Birdin të të ashtë. Kërceni në të vendo. Dhe si të vendo. Dalë, dalë, dalë. Dalë, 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 dalë. Dalë, dalë, dalë. Dalë, dalë, foto,
plakat që jam shumë pregoj në vitet, e? Parë. Po, historisë, është 3 milion vjeçare kanjoni. Kujtës të patëm dhe që mos vritesh, të kapë mërë. A shumë thonë, ma shumë në tjesë, më shumë se 3 milion. Që ta kalonë në nëpë, në vjetë në vjetë. Ha? Në tonë një këndë rrëmës. Kushë në tonë një këndë rrëmës? Peshku. Salmoni. Salmoni të dhe është në zvindetori këtë në rrimë. Êshtë një fokë të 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 shumë akome, të gjithë me ngushtë. Se ka në të bunë se ka? Jo, kjo është me ngushtë. E, po tali me këtë të dalë. Jebi qikë zhu, po pap me trupë. Jo, jo, nuk kemi shansë, prejtë, vritë se do vi unë. Do vi unë aty, me të dybët. Sa foto berë, sa foto berë. Jo, djetë, në shikë. Ullu një në mes një aspekt në njërë që komunja të bëllë e pakë. Kur të tjekë. Ullu në mes, ullu në mes. Ullu në mes. Se do të vizhve pata zani. Edo në tullë në mes. Po, po. Kjo shumë nësë, njërë lopatë. Vera, të kemë në kujtë që kanë dhe në një. Do të ashtu kapilitarin, një gjithë. Kapilitarin, duke me verë kemë. Kapilitarin dhe të bëjmë një rrugë, njërë ti. Prita, e ka mundu. Tani ti. Qik fort. Tani unë, tani ti. Tani unë. Po të vishë pak më në maj, mund të kështë edhe më të tjeshtë. Një, ti. Unë. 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 Ti. Ashi o bobo. E kam unë, e? Edhe pak se toni, vasko. Tu të është 12 metra, vajo. Tu është. Ok, bravo. Tanin të kushtë, të gjithë e asigja. Jemi qitë feshë sot, që do të anëzirë. Ajde vise. Pa ko që keni një foto burë atë nke. Kjo është ta mamë s'kur po linë. Ajde të të rujë. Toni, vasko, a të e shikon? Toni, për azirë, edhe pak, ajde, iku edhe pak. Kemi edhe 10 cm. E, jo, kësa e mështë i riku. Aha. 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 Iku, iku. Jo, ta kam të ishë. Toni, okej, ju lumët. Ju lumët shinduar të të dhe. Në përbëndë. Pa, toni, si ti. Ata presin të nga presin këtu, e? Kërë t'i presin e, ata nani që. Ata, të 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 povin. Do t'i rrë nga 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 nga. Jare, se vos pojës të mështë? Në këta u bashkë është të dhamë, ato në metat e sportë dhe me. Do të finë kamerë të jodë. Ti pajta së pjanta së metë. Ti ke marë asit në pleqë me bërë. Jemi një e se majta shumë të... Shumë të ratë, sa vjetë.
Vetëm i gjatë. I gjatë, jepi i sar. Hajde dhe mbajta. Unë nga të një javë, se më kanë mirë. Ishe blind i viziu këtë shtonë. Shtonë bjenë. Të shtonë atë bjenë. Bjenë, bjenë. Jo, të shtonë nga qenë aji. Të shtonë nga qenë aji, shtonë. Ka qenë aji këtë. Bjenë. Bjenë ka qenë parë. Zani, rikë drejtë. Ndaloj të bëjtë të fotokur? Ha? Po.